Это спросом, что-то дали, мы зор попресс, что-то такое. А мадо то чандрой кту, я машум се не зет, а вони сте пес минута. Тот хат дреке, нук монта лето прес, то диште мунгес едукате. Jate kasht. Jepi pardo, merë guxim, ky është momenti yt. Ej, kotele, a mund të bëjmë dy hapa bashkë së bashku? Zila, kotele, mos po fletë gjë me mua. Në të vërtet, po flisja me... Ta harosh këtë. Zafira është shoqja ime më e mirë, dhe ajo nuk flet me mace plotlesh si puna jote. A më kuptove? Kuptova, kuptova. Sa i paft. Por, nuk më baron këtu, a? Ja të kërë dhe më në fund, po të pristin për drekë, pardo. Do të hasha ti lartë të kështëpia, apo do të qëndrosh këtu? Më mirë preferoj të riktu poshtë. Më vonë kam një takim. Duket si kur nuk do të ngjitet. Jam i sigurt që po e pret në një kotele bukuroshe. Mbyllet të lutem, mos thuaj kështu gjërash. Po sikur të jetë ashtu? Jam, apo nuk jam, ma qoku më i bukuri të gjithëve. Sigur. Ku më i bukuri të gjithëve. Sigurisht që me disa kile më pak, do të kishe pak më shumë sukses. Do ta mbyllësh, Leo? Shaka po bëja. Jepi tani ngjitu. Lorenzo ka gatuar një pasticë që të shtohash. Ngjitu lart tani. Do të ngjitesh në pemë pa u munduar fare. Lëshoje gurin, Lorenzo. Oh? Po çfarë po ndodh kështu? Ka një problem. Guri është tepër i lehtë për peshën e pardos. E di, e di, lam të mirë e dashura ime Zafir, po të lëna kthetrat e një mace e të shëmtuar e të përhumbur. Më erdhi një ide. Eja me mua, pardo. Shumë mirë, pardo. Kësaj here i kalove pritshmërit. Dreka është gati. Kur të mbarosh së ngrëni, do të fillosh garën e ngjitjes në pemë. Çfarë nuk po bëni për një mace? Dëgjo këtu ti, top pelushi, çfarë do thoni pasi të shihni se kush do të arrijë parë mbi pemë? A je vërtet i sigurt për këtë? Mos do të vuan nga lartësit? Mbajni frymën për më vonë, më mirë. Te treshi nisuni. 1, 2 dhe 3. Pardo, i e heroi im. Pardo, dreka është gati. Lare fare, Lorenzo. Mendoj se Pardo sonde ka diçka tjetër në mendje.